Të dashur miq, shpesh më pyesin, më thonë, ore ça dallon ty nga të tjerët? Ua shpjegoj. Tani, këta këtu duan të marrin paratë tuaja edhe t'i përdorin, t'i përdorin në administratë, me militantët, me ortakët oligarë, edhe pastaj t'ua kthejnë juve të vijnë te ty. Çfarë mbetet? Unë them që s'kemi nevojë të marrim kaq shumë para qytetarëve, sepse i kanë nxjerrë me djersë. Po këta nuk e dinë se ç'do të thotë të nxjerrësh para me djersë. Unë them marrim më pak dhe këto para, pjesën tjetër, mos ta marrim, mos të dali kurrë nga xhepat e qytetarëve, dhe këto para të shkojnë në mënyrën sa më të drejtpërdrejtë tek qytetarët. Kjo është diferenca midis tyre dhe midis meje. Nëse votoni për këta, do merrni këtë. Nëse votoni për mua, do merrni këtë. Shumë e thjeshtë.